Që ka i si shka kapaturë dhe? Aty, ajo që ka marrë flakë është zubatrisë që. Lavatrisë e lavatrisë. Këtë dhe ka filluar flakë. Dhe ka marrë gjithë laboratori. Ka ndonjë kostë të madhe? Se di për kostë. Kur mori flakën, që farë orë? Para një orë. Kishtë pacientët në pacientë kur mori flakën? Jo. Personel mjekësor kishte. Është laboratori që nuk ka lidhje me pacientin. Si çdo të kompetishte. Kështu. Zubatrice e larjes firmës. Zubatrice ose makineri. Makineri e larjes së firmës. Çfarë shkaktoi flakën? Flakë bëri masë dhe shkaktoi flakë dhe ka atje edhe kishte edhe dollape, kishte rafte të larjes firmës dhe gjithë. Ka marrë flakë gjithë. Materiale. Nga ndërtuar. Energjinë ti ke nga larjes. Nga pajisjet. Nga ndonjë masë elektrike me ndonjë. Pajisjet që ndodhen, që ndodheshin brenda, ka ndalë jashtë funksionimin? Jashtë funksionimin gjithë. Shtu.